Qeveria ende nuk e ka gati paketën e dytë të ndihmës për kategoritë në nevojë dhe pensionistët. Pavarësisht se në rishikimin e buxhetit janë parashikuar 6.1 miliard lek mbështetje. Debatet në Komisionin e Ekonomisë u përqendruan mes deputetit socialist Erjon Braçe dhe ministres së Financave, teksa diskutohej rishikimi i buxhetit. Bëhet fjalë për shtresat më vulnerabël shoqërisë. Me të ardhurat e tyre, rritja e çmimeve ka dhënë një goditje të pa përballueshme për këtë kategori. Çfarë do jetë konkretisht kjo? Ende duke punuar dhe da shpallim në ditët në vijim. Pa përgjigje konkrete se sa do të zgjas ndihma për të përballuar çmimet e larta, Braçe tha se qeveria është e vonuar në miratimin e paketës. Imagjinoni një çift pensionistësh që marrin të dy bashk 22-23 mijë lekë. Imagjinoni ata që rrojnë me një ndihmë ekonomike që për familje shkon 36 ja dhe 52 mijë lekë. Të vjetra. Dhe natyrisht këta njerëz i kanë syt nga kjo paketa. Kritika pati edhe nga opozita duke thënë se mbështetja e qeverisë për shtresat në nevojë është më e ulta në rajon, por përgjigjen Ministria e Financave ia dha duke i kujtuar se asnjë familje dhe biznes i vogël nuk është prekur nga shtrëntimi i çmimit të energjisë elektrike në bursë, faturë që qeveria po e paguan nga buxheti. Ne kemi mbrojtur konsumatorin dhe biznesin me një vlerë 28 miliard lek për mos ndryshimin e çmimit të energjisë elektrike. Opozita u shpreh kundër faturimit më të shtrenjtë të çmimit të energjisë për çdo që shpenzon më shumë se 800 kW që qeveria planifikon ta zbatojë nga muaji tetor. Të mos spekulojmë me luksin, se çfarë janë 800 kW në muaj në dimër. Po i themi njerëzve as mos lahen, as mos lahen, as mos gatuajnë. Kur dalni një pikë atje të parkut dhe shikoj periferinë e Tiranës mbushur me vila, llaktarisen. Se kujt i duhen 50 ndriçues brenda një vile, unë nuk arrita kuptoj. A vetëm qoftë i kanë mbushur dhomat me para. Megjithë debatet, deputetët në Komisionin e Ekonomisë miratuan ndryshimin për herë të dytë të buxhetit të vitit 2022, ku 1.67 miliard lek projektohen për të kompensuar ndërtuesit për çmimet e rritura të lëndëve të para. 1.2 miliard lek është fondi për fermerët që mbjellin grur, 1.7 miliard lek shtesë për bonusin e qiras për të pastrerët e tërmetit, dhe 1.2 miliard lek për blerjen e teksteve shkollore.